O Jaranos, o Bstanos, o Curros, Gërdheshos, Jaranos, Llobonicos, o Shalqinos, o Bosanos, Divjakos, Lushnjos. Në maj Greqisë, alo, nuk o do, Greko kë. Në koj Lushnjos, alo, alo. Moje friend e Bostonit. O Bostonos, o Jaranos, o Papaganos, pa, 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 shkoma kë. Lushnjos, Jaranos, Albanezos. O Divjakos, o Curros. Ky është Boston i Grekit, është pronor Granit Gërbeshi për Greqi e diasporë, po Granit italian Bostonin dorë, në gjithë nuk jam u bëhor për Bostonin. Boston i Marecit, ai Kalonit, ai Bafshurit, ai Sejmjenit, Rraca i Paca, Shamë Dallash, ai Madonit, ai Panorcit, Mësojt, eh, Marsur ka pas Boston, mirë, nga Drinit, të shinja të vozit, po kom pas tezën gjallë. Që Boston? Bostoni Islam Zenelit, ah, Islam Zeneli ka mirë Boston, është i Marsojt, po është Allah ka që zotin gjinet, po burri mirë, edhe tezja kon, grue mirë, curri, shalla në gjinet, i hapë zotit të në gjinet, amin. Do thonë, Bostoni një gjys, kthehem ka jeta, Qërshia, 5 euro, Boronia, 2 euro, Roza Bebe, vetëm për 2 euro, Vesemborga është 1 euro gjysë. Shko Vesemborga? Vetëm 1 euro gjysë pa mish. Nishi te kasapi, te bodja, te lleshja, te cana, te rëfët garbëllantja, te fonia, te pasha. Mi. Janë tjetë, janë në riz, janë tjetë, janë në riz, ish pak mish. Edhe të tara, edhe të tara. Taros, Jaranos, Papaganos, Mishtoros, edhe Arapi 5, edhe Erol Grapci. Arapi 1, Arapi 2. Mirë të mirë, freste Arapi në pej. Kush ka me shku? Portokalli, me levuar pa levuar, molla, 99 cent, Jaranos, Papaganos. Me hongër Bostonin, ose pita honin. Si pita honin, s'ki me hongër Bostonin. Okej. Molla VIP, spanok, njerë. Kjo është spanok. A Sulemanës. Njerë po pa pite, me gjithë pite. Kush e ka nonën e banona, kush e ka nonën e ka vjerrën. Kush e ka vjerrën i ka gratë e mahallës. Vetëm për njerë bosh për njerë i pitës. Dhe topsia, falas. Porrini. Porrini karambe, vetëm për 50 kila e porrinit ose metra e kila, që metra? Kila se o lidhur, 50 kila, lastik, falas. Në kila, jo, copa, kila 50 preshi ose porrini. Kush nder, curri me vez nder. Njerë gjysë edhe sot. Edhe sot o dita e mram, kush i merr i merr e ka për njerë gjysë për njerë bot. 10 vez, 15 euro, 10 kutia. Hoka hoka, vije vije. Vezos njerë gjysës. Vez, noj drinit. Vetëm njerë gjysë paketimi. Paketa kompleto 18 euro, 12 copa. Bohesh për njerë i paketës, e në paket. Njerë gjysë, 10 kutjeta pa tjetër. Miranin e vjetër. Lahna, bio, lahna të reja, lahna të bajtne, dara shëna prane, dara e gjize, pa bura po, së mborka, vetëm prej tyve, po sot është njërë gjysë, vetëm sot është njërë gjysë, pa gjizë, pa mish, të kuptohem, mishën të kasapi. Që ca kollor, pa gjona me drita, pa drita, me leda, pa leda, salkymos, jaranës, papaganës, nitos, gërbeshës. Vetëm për 2 frank bosh për nërë i domates. Kasesi njero. Kjo me tufe tufe se xhelia. Kjo kasesi apetitit krushe, vetëm për 99 cent. Kush e merr killën? Ai që e merr arkën e ka 09 cent, plastikën, falas. Limone po. Astanasi. Kjo është astanas për rastet tona për VIP. Për Tanjën, për Noizin, Shtresin, Kozat Brashin, Pjeshka me lesh, pjeshka pa lesh, pjetën me erë pa erë. Të gjitha të mira, nuk po di mo kumpira. 5 euro thesi 10 kila, kumpira me tush, kumpira pa tush. Edhe salata, salata malata me këmbë të gjata. Është e bukur si Ilvane gjatë. Do 39 cent është salata. Më thononi, sot aksioni është sëmborka një gjys, veza 30 cent një gjys, spanaki një gjys, po s'ka kush e bën pitën dhe bostoni o 1.5 me livor. Livorët i keni falas. Edhe kaseci. Shko ma është i vizatun kjo. Është në farmacia, në banatore, shko kjo. Kjo është punimi i firmës Apetit. Do marr me tufe tufe, therre therre. Hoke hoke, vije vije. Vetëm një euro, kush e merr killën, ai që me arkën e ka me 0.90 cent. Shkojmë sallata, ballata me këmbë të gjata. Pasuli 4 dhe pasuli 2 e gjys, po pa mish kupto. Të gjitha të shihet vetëm për 5 euro. Tu nga curri, I love you diaspora, rrofshin diaspora, rrofshin frangat e diasporës, rrofshin shqiptar ka kanë botë, curri ju do me zemër. I love you curri. Amen, cap man, tschüss.